Përshëndetje dhe mirë se erdhët te videot e reja. Dhe mirë se erdhët Në vitin e ri. nga çifti Më simpati. Ç'është më bën? Me mirë botë. Na ky çifti që një fande. Edhe sa po nisëm vitin. Për më saktë, kjo është data 31. Po. Sot, është data 31, kemi bën një snack, tu e ka bë Andi, unë kam lënë mishin të shkrit, të bëjmë biftek. Po. Kjo ishte fjala. Edhe donim të tregonim edhe pak dhuratat që kemi marrë. Unë për vete I kam marrë dhuratat që për Krishtlindjet, kurse Andi tjerë dhe në dje. Një parfumi kam kisha porositur, ja t'u tregoj dhuratën, e ke këtu. Këtë parfumin I bleva. Dalë shumë, anë nga isha mirë. Se kontaj që Shkoj vite gjysmore, tregoj sa? Ky është parfumi që I kam zgjedhë Andit për vitin e ri. Është Dior, është Etude di parfum, nuk jam mora di toilet. Edhe e mori 100 ml. Po. Në aroma ja pra pse I marr produktet unë Andit, se nuk pa tregona. Unë nuk di ti tregoj. Ai nuk di ti tregoj. Shu është paketimi e shishja, besoj se e keni parë, më pëlqeu shumë detaj këtu, CD që e ka edhe këtu. Mund ta shikoni do të thënë si është një origjinal edhe një fake. Me atë rast porosita dhe unë diçka online, me që do vinte pakua tash. Ne ecim I den kështu, shefe njerëz. Ne ecim me këtë ide, po ju nuk duhet të ecni me këtë ide. Për shembull, ne do porosisim diçka. Për shkak të pakos që na merr ajo sa herë merresh. Është zero. Po ne herë që porositi që është 5 euro. Është Zalando Lounge, janë dy apet të Zalandos, një I dirë një ai Lounge vjen një 5 euro, 6 euro sa është ai? 4 euro. 4 euro. Po, sta. Dhe ne për sebeb 4 euroshit ne marrim gjithmonë 50 euro, 60 euro më tepër. Shumë marrim diçka. Thotë herë se zemër ky vjen që po vjen posta. Për 4 euro thotë po porosisë dhoni gjotë për vetë. 60 euro. 60 euro. Edhe rrumllakos gjithmonë. Jo, se nuk sa pravonin shpikët. Sa është nuk është gjë e mirë të Andi, kurse unë mora Olaplex 6-ën, s'do kamera ta më marri mua do Andin. Ja, këtë porosita, 100 ml edhe kjo. E mora për... E mora sepse për fundet, sepse më rrin shumë të thata të flokëve, ma kanë këshilluar dhe thash po provoj edhe mos më ndodhi shumë ajo të më bëhen nga kuçetër. Super Saiyan. Nga një luanesh, jam si një luan I vogël. Po Jigoo niveli 3 ai 4 I kishme flok gjatë. Po, më bëhem fat shumë. Edhe tani shumë jam bësëm ka zënë shiu jashtë, po. Përveç këtyre, se këto janë dhurata kështu që kemi marrë, morëm dhe një mikrofon për kamera, tregoj pak atë. Ja, ashtu. Dije kanë ardhur gjitha pakot. Do bëjmë muzikë me gruan. Do bëjmë podcast. Ky është mikrofoni që kemi marrë, e shikoni, e ka montuar unë me Andin dje, më saktë Andi, unë thjesht isha. Kujdes aty. Has aty. Sa I kap mirë, shihni se I ka këtu. E theme. E prishe. Si e prasë gjë. Shiko, më imiton edhe që jam nga jugu. Sa po ngrej gjithë gocat e jugut. Bëjmë shaka për zotin. Për zotin bëjmë shaka. Si e them? Si e për? Si e prasë gjë. Ky është mikrofoni, edhe mendoj se do e përdorim shumë gjatë vitit të ri që do vi, domethënë 2024, por gjëja më super që ka ardhur është një bashkëpunim që e kam nga Jigoo, mund të lexoj. Kjo firma na ka sjell, sot do e përdorim, se sot është data 31 e do shkundim shtëpinë. Do të thënë kemi lënë kastile një pjesë që ta pastronim me këtë, është një fshes me korrent. Dhe është super. Jo sepse, nuk po e them sepse na e ka se bashkëpunim apo kështu, por nuk po la kurreshtja mua dhe doja ta provoja dje dhe e di se çfarë punë bën. Por do e shihni edhe juve dhe është vetëm për pjesën
Tapicerisë, po, makinës. Kjo përdoret për zakonisht, për divanat, për jorganin, për jorganin, edhe jorganin, po, për dyshekun, për të tëra gjërat që janë. Nuk është për tokën apo për ku diun për mobilje apo ku diun. Edhe për mobilje. Ideja është nuk është për shembull për me fshi diçka ku diun. Nuk është fshesë e madhe, është fshesë dore, me pak fjalë. Edhe fshesa e madhe që ne kemi nuk na fshi fare në divan. Na i lë, sidomos çimet e mia nuk i merr fare nëpër divane. Që shumë e ke shumë nevojshme. Janë shumë. Çime. E sot na rujt me burrin. Është që ne çajja nuk fshi. Edhe kjo është është një fare. Është smart. Dhe kjo është fshesa, kjo është kur e hap, janë filtrat, janë aromatizuesit, manuali i përdorimit, që valla s'kisha pa ndonjëherë manual përdorimi me ngjyra. Të tjerë janë pa ngjyra. Që më në bardhëzi. Po, edhe më duk shumë cute kjo gjë. E ke të gjitha, si ta përdorësh, si ta lash, të gjitha gjërat. Kishte një çmim goxha të mirë, mund thuash deri diku relativisht shumë të mirë. Dhe hapet gryë. Voilà, dhe kjo është my new baby. Zemra ime vogël, kjo është. Që nuk na duhet më karton. Ta dini u burri, flak gjërat sa vinë në shtëpi kartona. Dhe kjo është fshesa. Shikoni sa e bukur ka dhe këtë detajn këtu. Nuk e di për çfarë është akoma. Jo, kjo është për kështu, burr që ke mbyll njëshi, dyshi dhe maksimumi. Shumë sa mirë. Për e ke parasysh. Këtu keni butonin e ndezjes, këtu do jetë fuqia. Ja pjesa poshtë që bën pjesën e thithjes me vakum, të tëra sinjalet, nuk e di për çfarë janë këto se si kam lexuar, por tani do shikoni magjin dhe do shikoni se sa zhulës jam mund të handi. Jo, s'do ta shikoni. Po të shihni se ne do shikoni se do fshim divanin. Një pjesë unë e fshiva dje thjesht ta provoja për kuriozitetin tim, kurse një pjesë e kam lënë dhe më tha Andi lëre ta shikojnë se sa mirë mbushet kjo, vetëm për pak fare kështu sipërfaqe divani. Do shikoni sa mirë dhe sa shumë pastër bën kjo pjesë. Sa po mbaruam së fshirë divanin dhe jeni gati, ju lutem mos shkoni poshtë që jam shumë ulësa, ju lutem. Shikoni. Vetëm një herë fshime, prit se maj mendsi që Andi. Divani. Shikoni gjithë plurin që ka akumuluar, që ju e keni parë që unë gati e fshi për ditë divanin me fshesën tjetër, e fshi jashtëzakonisht shumë shpesh, edhe kjo prap, shikoni sa shumë plur dhe sa shumë pastrim ka bërë për divanin. Është jashtëzakonisht shumë e mirë, sepse keni edhe dritën UV që për ta tharë, lëshon edhe aromë, se ka ca aroma që futen aty dhe vjen shumë e mirë gjithë shtëpia, jo vetëm divani. Çfarë kishte tjetër Andi? Kishte edhe disa lëvizje ultrasonike që jepshin pastrimin, do ju lë ca klipe që i ka vetë reklama që jep gjithë pastrimin poshtë se si thithin gjitha fibrat, sidomos Andi që është pak alergjik, që vuan sidomos gjatë stinës së pranverës kur janë të gjitha polenat në vërdall, do jetë shumë e mirë për kjo për në shtëpinë tonë. Mendoj se është një investim ose një dhuratë shumë e mirë që mund t'i bëni shtëpisë për fund vit. Edhe çmimi ishte me vërtet shumë e mirë, unë do ua lë linkun poshtë në description, ku ju mund ta shikoni, kishte edhe shumë vende në Gjermani ku mund ta blini, edhe unë për vete i jap notën 10 deri tani. Duke qenë se është fillimi që e përdor, unë duhet ta përdor 2 deri në 3 herë në javë, pastaj duke qenë se mobilja pastrohet edhe nga brenda shumë, duhet ta përdor vetëm një herë në javë. Do pastroj edhe tapetin, do pastroj edhe dhomën, kam pastruar të gjitha jastiqet, do pastroj atë jorganin, të gjitha gjërat.
Gëzuar YouTube-i, gëzuar. Një vit sa më i mbar 2024, pasi uruam të gjithë familjarët tonë, uruam njëri tjetrin, urojmë edhe juve. Një vit sa më i mbar 2024. Jeni shumë të mirë, na i keni bërë vitin, jo këtë vit, po gjitha vitet. Po, na i keni bërë super fantastik. Shumë mirë, me çdo koment, me çdo mesazh, me çdo pjesëmarrje. Dhe jeni me vërtet shumë. Edhe një informacion shtesë, këta gjermanët pas kanë shumë lek njerëz. Po dhe një informacion shumë faleminderit që va poni gruan, mersi shlumtur me komentet tuaja pozitive dhe me mesazh. Ku i çoni gruas me mesazh pozitiv, kënaqet gruaja, kënaqet edhe unë. Kënaqet edhe shtëpia. Po, gjithë. Jeni shumë të mirë me vërtet për të shakave. Shumë faleminderit edhe vetëm lumturi, paqit, edhe sa më shumë fëmijë, sa më shumë shëndet, begati, lek. Çfarë t'ju doj zemra? Gëzuar 2024, qoftë një vit sa më i mbar. Hajde takohemi nesër tash. I don't mind a little rain on my suit. A little bit of angry makes you cute. We've been watching this show so long, but it feels like everything that we wrote went back into the pen we used. It won't take long, even when I'm without you, babe. So listen up and play along. And that's how time flies, like we on a different timeline. Tell me that you're here and feeling down for anything. Oh, I'm down for anything. It's fine line that we keep on walking all night. Tell me that you're here and feeling down for anything. Oh, I'm down for anything. Here you go again. Po, dhe qa shumë ftohtë sot. Ftohtë edhe shi. Po. Por ne pra kemi dalë, dy budallënt. Jo se pas ka plotësin e. Jo, këto i ka zonë halë që kanë dalë, dhe kemi ardhë nga Dortmundi, po sa qërisht tu për të lakë shi. Po, por që nga shumë i bukur. Burri edhe inauguroi, bleu diçka, unë akoma se kam inauguruar vitin. Ja, keni inauguruti. Qa? Bleva të pra 100 € edhe kaq. Po. Edhe po shofim qytetin, edhe do pim në një kafe më në një vend bukur. Po, në një krasa, në më gjithë me angrëm, por do shofim çfarë do bëjmë. Që nga shumë i bukur, se që nga shumë i vogël edhe shifeni. Ndërtesat, stili. Si çdo qytet në Gjermani mo. Po tamam shumë në gjithë. Përveç Dortmundit. Sa i është shumë tut fort. Fike kamë. Dortmund është dashuri. Shumë tut krejt është. Thought that you should know I've been going solo. Want my love, baby, earn it. Yeah. Dancing on my own. See if you can follow. Got me feeling alive. Watch me go. Lose control. Is this real? All I feel. Break my signs. Every time. Let's be real, be real, be real. I do what I want. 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 I want. Hear me now. I do what I want. Are you ready now? 'Cause it won't be easy. Only get what you work for. Gotta go all out. Whenever you see me, don't be wasting my time. Watch me go. Tara, ja ku erdhëm në shtëpi. Këtë haulin e ka dashur Andi veçanërisht dhe posaçërisht t'ua tregoj, se unë do gatuaja dhe po më tham shumë koka, ham pi një oki, që kështu Andi insistoi hape kamerën se ka ble atlete prandaj. Edhe do t'ua tregoj me forcë, me dorë mos atletet. Nuk ka, o do i shifni, o edhe ti gjykoni atletet. go. Kështu go Andi. E nisim nga, Se ishim te Turku. po ishim ke Turku të shim fund, dhe blem kadajf. Shive? Ha? Bukur kadajf. Sa lek? 3 euro. Bravo. Belja 2 Kungëlleshka. kunguj. Morëm djath, ne marrën Kjaldi, po Kjaldi u boja... Bënja një muj që s'na e kam fëshkullu. Po s'ka pas djath, edhe kena morë këtë dhi.
Kena marrë djathin Na, edhe ka së treguar? Po, Rrina e ke në shtëpi gjati. Rrina ka unë po, rrina ima nuk po djallë. Se jam mullur këtu si princesh. O, rri aty. Mandarina. Mandarina kena morë prapë se mandarina ishte super ke turku. Po edhe ishe shumë lirë, 1.5 euro. Po, Kjo është qesja numër 2 me mandarina. mandarina. Po, nuk e di sa kile, po mandarina. Na marrë një brokoli. Këture la, brokoli. Te janë dita shumë, du po mbare. Ja, a me kërë e gjohë shumë, tak. I rure lakar. Po, edhe një shall për grunë. Shive? Gruja s'kishte shall. Edhe morëm një shall ke hëmëja. Nga 15 euro morëm 9 euro. Ky shalli kështu. Se gjupin që bleva e vesha rrugëse, po më zinë të shiu shumë me atë. Po, I bleva dhe atë gjupin që kisha veshur, mora 25 euro, tani do kita fojës ka për shka laj. po qenë, shu që e kishte erë si vesh. Bleva një rip. Shif ripin? Sepse të ky qyteti çaj kishe emrin kë? Me sa e kishe emrin? Nuk e di, një këtu afër në ishte e arrodhëm. Ky është ripi. Somel, çaj jo, Ky vi vetë ka të dyja kratë, kjo ana këtu nuk është shumë e bukur. se fare. Po, kjo ana kështu është me vërtet shumë e bukur. Po. Nga 60 euro e bleva 9 euro. Ishim te Teka Maxi, sa dilje, ja tregoja firmën. Tregoja emrin e firmës së ripit. Sa dilje nga Teka Maxi, sa dilje nga Banofi, ishte direkt super Teka Max gjigant, edhe është Teka Maxi. Kjo është. Edhe ishte Teka Maxi më i rregull që u kam pa ndonjëherë në jetë time. Po, se ishte qytet është shumë qytet i vogël ai këtu. Edhe shumë i bukur ishte, e pat juve, edhe ishte super i rregull, make-upet nuk ishin rrëmuj, asnjë gjë, edhe gjeje shumë gjëra kollaj, unë s'bleva asnjë gjë. Shumë gjëra kollaj, unë s'bleva asnjë gjë. Dhe Andi ka bler këto. Manju puma. S'ka si pal puma gjë kështu. Po. Unë Po kam, son ka atlet ja bu. unë kam një pal puma. To i mora 30 euro, 20 euro, nga 80 ishte aty. Po, në 80 euro pas kanë qenë 20 euro. 20 euro i blen ke teka. Te Teka. Këtu lam lekët në. Edhe Andi, për një javë ka lënë 100 euro këtu. 110. Në lash 160. Jo, 100. o sa dush kanë një kleka aty, na ka marrë qafë teka. Po ka Nullët. gjëra me vërtet shumë të Po, mira. 90 teka. Edhe Jo, mos nullet. Kjo është Edhe e ca fundit. bëri gruaja. për jo ka rëndësia, për nga domi. Kjo është ajo e banjës poshtë. Që ajo gjuhë e prit ta fokusoj këtu. Që ajo e banjës sipër papa qapet e mëllë që blokë ujti, kështu gjitha ajo tupi, kështu. Qa boni kërë? E datë ty e njësë me bismillah Me shku. datë një. Palon me shku këtë dysh. Data një ora Ja në. prishi këtë veklën kështu. Kena ngellë të shi nga shku ujti poshtë nga rrjadh me i kovë, keni vonë i kovë. E blem këtë edhe do ta montojmë. Edhe Edhe prishin gjona 17 euro. Dhe ku e blem? tek Helvek. Këtu afër. Ajo nuk dinte anglisht me një foto. Kaput, da, Noje. rak. Edhe e zgjidhën domethënë, me atë gjermanishtën tonë. Morëm këtë. When forever finally ends, all the promises are broken. No more fights to pick up the pieces. I left you with the parts of me I don't wanna see you again. Don't wanna write any more of our story, 'cause I know how it is. When love isn't enough, you have to move on just to be numb. You know the rules there. No, it's not right. No, it's not right. I sleep better at night. When love isn't enough, you have to move on just to be numb. You know the rules there. No, it's not right. No, it's not right. But I'll sleep better Mirë më gjesi grupi. Andi është mur. Ma kanë gjithë. Unë e shërova. Oh, I don't mind a little rain on my suit. A little bit of angry makes you cute.
into the Bentley used. Won't take long, even when I'm without you, babe. So listen up and play along. And that's how time flies, like we're on a different timeline. Tell me that you're here. Përshëndetje! Grupi, na doli një qik si rrezë dielli, po shohim qiell dhe jo shi. Erdhëm. Po. Ku kemi ardhur andi? Në Kasel. Kemi ardhur në një zonë tjetër, 3 orë larg nga shtëpia jon. Në shtëpinë vetë. Vetëm për madhe fort. Edhe erdhëm këtu, morëm trenin, unë u leva në tren, s'mora luem kurrë edhe andi më tha. Edhe u çudita thash. Si më kurrë ato vetën me vete apo rrugëve kështu më dy kurrë një hera parë sot. Edhe ndjem shumë mirë tash. Që më ranja 2 pika shiu, më duket se fola para kohë. Edhe do ikim të shohim këtë si qytet. Tani sa po zbritëm nga treni, thash ta mori pak kohë. Vajtëm, kemi ndërruar një tren, ky ishte treni 2 që më erni, më ora është 12:30 dhe shkoni sa të bukur pas ka orët. Edhe t'ju tregojmë, të shikoni ju, të shikojmë ne, të kënaqemi të gjithë. E kemi nisur fuqishëm vitin e ri. Okej. Ta marrim një grip postat edhe do. Edhe vazhdojmë historinë. Sa banor ka Gjermani ande? 80 milion. Edhe ne jemi 2 të rinjtë. Edhe 2 buta lej ka. Që janë e 5 të tjerë, po ka që janë që në shit bëjnë hiking. Edhe që janë shumë e lodhshme. Edhe që janë shumë e bukur. Dhe andi sa po tha, do jetë njëra ata të shumtit që s'ka vujtur, ka vujt shumë. Aha që thënë? Gjitha këto kështjella që kemi pa, po ku diun, gjitha ja kanë bërë krahët për shembull, përse që janë dediku krahët. I kanë bërë kështjella vetëm për gruan. Edhe i thash janë këto tipa që kanë vujtë, thash gjithë jetën. Kanë ecë aty gjithë jetën rahat. Ata kanë bërë luftra për shtetin. Prandaj s'kemi ecur ne ndoshta se si ja kanë dediku grave është to shtëpi. Sakt. Ndoshta. Prandaj janë dike parasysh ti. Në rrugës. Po, dedikoj grus gjëra. U lodhëm për zotë. U lodhëm, me thënë të drejten. Por kështu që është shumë e bukur. Pushoj. Pushoj se një orë do binte. Së pas një orë. Edhe poshtë është park. Dhe këtej është park. E këtej është pjesa e kështjellës. Që është shumë e bukur. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tara! Unë edhe Andi erdhëm në fund të aventurës sonë në Kasel. Po, erdhëm, do thëmë, e lam pa e pa, sepse do vim verë. Lam gjysmë, do më thënë se kishte më kështjellë lartë, pa e parë se, si e tha Andi. Do vim verë sepse besoj se në verë është super e bukur. Tani dimër ishte shumë... Shumë shi. Shi edhe... Brejntur, nuk shifni. Po. Gjatë edhe skurrë shkisnë, po. Edhe thamë nuk po e shofim deri në fund, se po ta shikojmë deri në fund ne. S'do vishim më me. Po, Nuk kemi pa herë dhe s'do vi. Dhe s'kemi shumë qef që t'i shohim 2 gjëra një herë, por qyteti linte. Dy herë një gjë. Po. Por qyteti linte shumë për të dëshiruar.
Domethënë nuk Qyteti ishte, si Poliçani, po shumë herë më i madh. po, Domethënë s'kishte asnjë gjë interesante qyteti. Të paktën për ne, me kaq sa pam, pastaj pjesa lart, pjesa një, pastaj ishte atje prerë. ishte mrekulli. Ishte e mbrojtur dhe nga UNESCO, ishte me vërtet shumë e bukur. Super. Ajo në verë, mendoj, po të marrësh ca kështu për piknik, do dilte yll. Si që për hecje, për të gjitha, se kishe shumë kështjella në natyrë, që të gjitha gjërat. Edhe ne lam që do vim në verë, po qofim kur. Po, se do e presim sot. Por ne tani po hipim për te treni, që do ikim të marrim direkt për Dortmund, për në shtëpi, do marrim një linjë direkte, edhe do ikim këtu stacioni treni tu, gjatë ka si aeroport. Në që ka këto lartë të gjitha. Por si qyteti relativisht ishte më i lirë se Dortmundi. Kafja ishte 2 euro, to të Burger King vajte 21 euro, këte nga Dortmundi hykerish më shpyt, se ku të mora t'jon. Unë së të mora ka Poliçani, me zjetë pranë Poliçan. s'më mora fare nga Poliçani, po më ke marrë nga Tirana. Edhe kështu njerëz. Po ne du Poliçani, prapë. Dhe burri po na se muret. Po, Edhe unë nuk do i shërbej asnjë gjë, asnjë Tylenol nuk do i bëj. e rrë? As i Tylenol. Një që ma ke bërë ta bëra dije që shumë Hef tani. fup tani. She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close, hold me tight, don't let me go. Girl, you know